Keni kurth. Ata sulmonin, tërhiqeshin, ku armiku duke mos e njohur i sulmonte sikur po iknin në arrati, këta i rrethonin dhe i godisin me gjitha gjërat. Dhe ky e dinte këtë punë dhe i dilte përpara, i thoshte mos i ndiqni nga pas. Në çfarë gjuhe komunikonte Skënderbeu? Kam përshtypjen që duhet t'i dinte të gjitha gjuhët e mëdha të kohës. Sllavishtën duhet të njihte nga krahu i mamasë. Tani, mamaja e tij Vojsava nga ishte? Duhet të ketë qenë nga familjet sllave të Maqedonisë sotme të veriut, por që të Shqipërisë lindore. Sepse Shqiptare? Jo, për mua është sllave. Për ju është sllave? Sllave. Vojsava? Vojsava. Po? Ka një gjë. Dhe gjuhët e Skënderbeut cili ishte? Latinishtja? Pa, Osmanishtja? Italishtja është e dokumentuar që Italishtja? Po. Jo, jo po. Latinishtja. Italishtën e flet si ne thoshin. Italishtën. Po. Ku mësoi italishtën ai? Nuk e di. Ajo duhet parë, turqishtën po e po. Osmanishtën. Gjuhën turke. Gjuhën asaj kohe. Po. Edhe greqishtën. Greqishtën. Dhe gjuhët e mëdha të kohës ai ka ditur. Problemi është që zotërit shqiptar të viseve lindore po? Kanë pasur në gjirin e tyre dhëndur apo nuse ose greqisht folëse ose sllavisht folëse dhe me martesa dinastike dhe me Bizantin. Prandaj Nikola Jorga e thotë me shumë të drejtë, shumë herët që ishin familje shqiptaro-sllave, shqiptaro-greke thoshte. Sepse në gjirin e tyre kanë pasur, sepse ishin martesa dinastike dhe duke qenë martesa dinastike si paj merrnin territore dhe zgjeroheshin. E kuptova. Kështu që ka qenë në traditën dhe në raportet shtetërore të kohës këto që kanë qenë pjesë e njëra tjetrës. Sa fe ndërroi Skënderbeu, sa fe përdori? Treja besimet e mëdha. Domethënë, ortodoks kishte lindur. Pastaj kur shkoi në Edirne, musliman, musliman dhe kur erdhi këtu një nga aktet e para që e pohojnë edhe Marin Barleti, edhe burimet osmane, u bë katolik. E bëri publike konvertimin e tij në besimin katolik. Katolik, po kështu bektashi ishte? Relacionin që ka pasur me baballarët bektashi në Edirne nuk di të të them ende, sepse janë të pakta dokumentat që kanë mbijetuar para marrjes së Konstantinopojës, ka disa, por nuk është çudi që të ketë pasur edhe relata me. Po me ferman të falsifikuar erdhi këtu në Krujë? Po, ajo është e saktë. Mund të më thuash shkurtimisht për gjithë ata që ta ndjekin? Sepse praktika po? E tillë ka qenë që e detyroi, ju imponua shkruesit të komandantit të fushatës, e mori dhe i tha më jep një ferman. E pse e detyroi edhe me forcë, edhe ekzekutoi. Dhe e vrau pastaj. Po, po. Skënderbeu. Që mos kishte gjë se do e njoftonte. Atje? Atje para se të nisej. Para se të nisej. Jo, jo, jo në Edirne, ishte në Në Hungari. Në Hungari. Në Hungari. Do thonë atje shkruesit i tha që bëj ferman tani i tha. Sikur sulltani. Sikur sulltani. Apo Bejlerbeu i Rumelisë që po? ishte aty, më autorizon mua që jem zoti Krujës. Zoti Krujës. Zoti Krujës. Ai e shkruajti, ai e shkruaj, ky ekzekutoi, është brenda praktikës burokratike osmane të asaj kohe. Dhe rrëfimi i Barletit është i saktë. Prandaj dhe osmanët siç të thashë, i thoshin bukëshkalë. Prandaj i thoshin bukëshkalë. Bukëshkalë. I njihte mjaft. Kështu si student atje bërë ndonjë debat me ndonjë historian? Jo. Ata i pranonin. Po të isha në vendin tënd do kisha bërë debat, do kisha bërë sherr, jo, jo debat. Janë gjëra të qarta. Nuk ka. Jo, e di pse e them këtë, se kur vijnë personalitetet turke këtu, gati gati e fshehin foton e Skënderbeut, bustin e tij. Duhet të jemi të saktë. Vlerësimi historik i gjësë është gjë, gjykimi politik i historisë është gjë tjetër. Detyra e studiuesit është që politikanëve Edhe ti ndash ato si ndan? Jo, i ndan. Unë i ndaj. I ndan, ë? I ndaj. Detyra e studiuesit është të krijojë, të ndërtojë histori të qëndrueshme që opinioni i gjerë dhe politika ta marri të plotë. E kuptova. Kurse përdorimi politik i historisë është tjetër gjë dhe varet nga politikanët. Foto tjetër? Këto janë familjet e mëdha. Por unë do të veçoja tre. Kë? Këtu nuk janë, se është e vonë. Në qendër të viseve shqiptare ka qenë familja Skuraj. Këtu nuk është. Skurajt fillonin në Adriatik dhe mbaronin në Shkup. Sipër ishin Dukagjinët, shumë më të fortë se këta. Ndërsa poshtë Muzakajt. Muzakajt, ne, ne, ne Muzakajt, ne. Ah, Muzakajt shkonin deri në Thesali. Deri në Thesali, e? Kurse Dukagjinët deri në Po si ka mundësi Lushat aty në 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 jug fare? Familja Losha. Por ato Losha, jo Lusha. Ato janë se aty shkon Lusha. Ato janë derivate të shkëputura nga nga këto familje të mëdha. Shiko, ka një gjë. Cilat familje kanë lënë toponime me shtrirje të gjerë gjeografike, ato janë familjet mëmë. Për shembull? Skurajt. Skurajt, ka shumë Skurajt. Sopata. Nga andej vijnë. Nga Sopata. Nga Zgërdheshi. Po Muzaka ka ndonjë kuptim? Muzakajt janë nga Malësia e Korçës. E jo nga Berati? Jo. Nga Korça, nga Korça jote, ë? Nga Malësia e Korçës po. dhe janë janë të zbritur nga dy krahët pastaj dhe janë zgjeruar deri poshtë. Dhe sot derivatet e tyre pasardhës tyre ka deri në Argjentinë. Po. Po janë familje shumë e fuqishme dhe kanë shumë degë, nëndegë. Nëndegë. Kastriotët janë janë më të vonë. Janë më të vonë, Kastriotët. Janë më të vonë. Janë më të vonë. Por kanë qenë tej mase agresiv. Kastriotët, ë? Shumë. E kuptova. Foto tjetër? Tani kjo është një karikaturë në momentin që ne po shkëputeshim nga Perandoria Osmane, po shiko tani më bën përshtypje zemra, do të thonë Perandoria Osmane kë kishte zemra një ishin shqiptarët. Dëgjo. Ma shpjego pak këtë se një osmanolog vetëm ti mund ta shpjegosh kaq bukur. Unë do të them vetëm këtë. Dy, dyshi, ça i bie ajo, Mushkria, Bagdad, Iraku, treshi Jemeni, katra Siria. Je, Jemeni treshi ça i bie, stomaku. Katra zorrët Siria. Ajo është si mëlçia aty anash. Kush, treshi? Treshi. Treshi. Apo jo. Mël, po, po, po themi mëlçia. Po ne zemra, më. Zemra e perandorisë osmane ishin shqiptarët. Dëgjo. Një gjë është fakt që imazhi negativ, por që me të vërtetë i keq për perandorinë osmane filloi mbas vitit 1850. Sepse deri në 1850-ën drejtuesit kryesorë të sanxhaqeve shqiptare kanë qenë shqiptarë. Prandaj Ali Pasha ishte interesuar në ndërtime publike. Prandaj Vlorajt ishin të interesuar në ndërtime urbane. Prandaj Bushatllinjtë ishin perfekt në marrëdhëniet ndërfetare katoliko-myslimane në Shkodër. Sepse interesoheshin për tokat e tyre. Tani këtu s'më del llogaria mua. Prit. Mbas 1850-ës, mbas reformave të Tanzimatit, kur i shfuqizoi këto familje, ajo, dërgoi njerëz që nuk kishin lidhje me këto troje, por që ishin të besuarit të sulltanit deri në vdekje, po. për t'i mbajtur nga pikëpamja gjeopolitike mos shkëputeshin. Po mirë, po. mirë, dakord, po si ka mundësi si, kjo, që... kjo perandori osmane kaq e mirë që thua ti? Jo, s'është e mirë. Po jo, deri në 1850 ishte në rregull, thua. Jo, ishte në rregull. E delegoi pushtetin tek vendasit. Po, për llogari të saj. E pra kishte një lloj, po the autonomie shtetërore qendrore. Dakord. Po. Ligji i posaçëm për ndalimin e gjuhës shqipe asnjëherë s'e kam kuptuar. Dhe vetëm për gjuhën shqipe. Dëgjo tash. Dakord. Dhe vdekje për çdo person që mbante literaturë në gjuhën shqipe. Prit. Jo, kjo një. Ajo që të flasim interesat, se ne gjykojmë sot nga interesat e shtetit kombëtar dhe e procesit të shtet dhe komb formimit. Po? Ne. Perandoria ishte nga pozitat e perandorisë së përjetshme, që nuk do të binte kurrë, ashtu siç besonte Roma dhe, dhe, dhe Bizanti. O, jemi dakord këtu? Tash vijmë këtu. Problemi ishte që ata thoshin, nëse ju japim gjuhën si gjuhë shkolle, Nesër do kërkoni autonomi, pasnesër do shkëputeni. Po mirë pse vetëm për ne do e bënin këtë ata? Sepse, sepse, e para, çdo shtet tjetër ballkanik i krishterë kishte nga një fuqi të madhe nga mbrapa, që këta nuk e frenonin dot dhe do ikte. Dhe ne Prit. ishim kështu. A, bravo. Një, e dyta, për fatin tonë të mirë dhe të keq, kemi toka nevralgjike gjeopolitike shumë shumë të rëndësishme. Që ata me çdo kosto i donin. I donin dhe ne nuk ishim aq të përtej kohës së Ali Pashës nuk e kishim më atë fuqi të shkëputeshim nga perandoria të vetëm. Po mirë në atë kohë kam një po. kundër argument tjetër. Urdhëro. Përse ne kemi katedrë të gjuhës shqipe edhe në Moskë? Po. Edhe në Shën Petersburg, në Amerikë po e po, e kudo dhe në Turqi s'kishim. Ka. Në Edirne. Ka tani. Po. Para sa vitesh u bë kjo? Sa vitesh? Po, mos kishe në Turqi, në Turqi ka, sa, sa shqiptarë ka Turqia? Po, prit, prit. Tashti. Kështu që ka diçka këtu. Jo, jo, ata e pranojnë e, një.